Në ambientet e Muzeut Arkeologjik u zhvillua ekspozita Ëndra dhe realitete urbane nga dy artistët dursak, fotografi Adnan Beci dhe piktori Antonin Gjeluci. Fotografi Adnan Beci vjen në këtë ekspozitë me 30 fotografi të realizuara në qytetin e tij të lindjes në Durrës. Në fotot e tij dominojnë imazhet nga Bregdeti i Durrësit, ndërsa ato janë realizuar të gjitha në stilin street photo, fotot e rrugës. Ai tha se sfondi i Bregdetit dominues në ekspozitë vjen si rrjedhje e natyrës minimaliste duke u larguar sadopak nga sfondi urban. Këto janë foto të quhen të zhanrit street photography, fotografia rrugës. Pjesa më e madhe janë të fotografuara në Durrës dhe koha është 2-3 vjetet e fundit. Jam mundu më shumë t'i japë rëndësi përmbajtjes. Atyre të zhveshura nga ngjyrat, të fokusosh direkt të personazhi ose të hapësira që është urbani. Jam le ritmin Durrës, normalisht që deti do ishte pjesë. Po është edhe një zgjedhje, unë jam pak minimalist si natyrë dhe është edhe një zgjedhje jashtë rrëmujës që të ofron sfondi urban që është shumë i ngadarum, jam mundu që personazhet që të kenë vlerë të jenë në një sfond neutro, që është Bregdeti me horizontin. Ndërsa piktori Antonin Gjeluci erdhi në këtë ekspozitë të hapur me 14 punimet e tij, të realizuara shumë vite më parë. Punimet e tij ngjasojnë ëndrave shumë gjyrshe që lën pas një ndjesi të bukur. Gjeluci u shpreh se e ka titulluar ëndër këtë ekspozitë për vetë faktin se pikturat janë të veshura me elemente surrealiste ashtu si kundur janë edhe ëndrat. Jam domethënë një krijues laboratori, më pëlqen të punoj në studio. Çdo gjë e krijoj aty. Edhe domethënë ndoshta prej motiveve surreale që kanë pikturat, besoj që shkon me ëndrën, përkon me ëndrën. Përkon më shumë një ëndër për nga tema. Të dy artistët sollën për Ardarsi Dursak, frytet e një bashkëpunimi që shpalosën punën e paepur të tyre.